Do të flasim për turizmin, Kalaja e Rozavës mbetet një nga destinacionet më të preferuara të turistëve në qytetin e Shkodrës. Muaj korrik ka shënuar një numër rekord turistësh, ndërsa ky pritet të jetë viti më i suksesshëm sa i takon vizitueshmërisë. Fluksi i turistëve ka vënë në dukje problemin e parkimit, i cili nuk është i mjaftueshëm. Por për problematikat, për gjithashtu edhe mbi frekuentimin, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me korespondentin e Euro News, Teodor Gjerga. Teodor, përshëndetje. Je në Kalan e Rozafës, një prej destinacioneve më të frekuentuara gjatë gjithë vitit në Shkodër. Çfarë mund themi për këtë sezon, si ka qenë frekuentimi? Ilir, duhet themi që ndoshta ky është ndër sezonet më të mira të regjistruar në Kalan Rozafës, që pas rikthimit nga ambasat parandaluese të pandemisë COVID-19, duhet thënë që muaji korrik ka shënuar një numër të konsiderueshëm vizitorësh, mbi 11,000, dhe i tillë ka qenë situata që nga fillimi i këtij sezoni turistik, që nga maji, qershori, por dhe muajt e tjerë të fillimit të vitit. Për të bërë një rezume më të qartë të situatës në Kalan Rozafa, por dhe në monumentet e tjera për qark Shkodrës, kemi të ftuar drejtuesin e drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore në Shkodër, Besara Podgorica. Atëherë, zëra Podgorica, faleminderit që pranuat jeni në Euronews. Si paraqitet ky në Kalan Rozafa? Në monumentet gjithë qarkun e Shkodrës. Kalaja e Rozafa është një nga destinacionet turistike më të preferuara nga vizitorët vendas dhe të huaj. Kjo shihet qartë në trendin e rritjes së numrit të vizitorve, të cilët e vizitojnë një nga sitet më të rëndësishme të trashëgimisë kulturore, jo vetëm në veri, por edhe në të gjithë Shqipërinë. Nëse do t'i referohemi shifrave dhe statistikave dhe nëse do të bëjmë një krahasim me vitin 2019, të mbëdhjet, që është një vit jo pandemik, ne shikojmë që për periudhën janar korrik të vitit 2022 kemi rreth 50,000 vizitor, të cilët kanë preferuar të vizitojnë Kalan Rozafa duke e futur në agenda dhe në guidat e tyre turistike familjare, por edhe guidave të huaja për turistët vendas dhe të huaj. Nërse nëse do të krahasojmë pra të njëjtën periudhë me vitin 2019, ne shikojmë një rritje me rreth 10,000 vizitor më shumë për të njëjtën periudhë të vitit. Shifra këto motivuese për zhvillimin e turizmit historik, kulturor, gjithvjetor. Po kështu, dua të theksoj që Kalaja Rozafa është një nga destinacionet turistike sigurisht më të preferuara, por edhe një nga asetet më të rëndësishme të trashëgimisë kulturore, me kulturën, historinë, arkitekturën, por edhe peisazhin natyror që ajo të ofron. Duke qenë se pamja këtu është 360 gradë qytetit të Shkodrës dhe shikohet se si ndërthuren mahnitshëm bukuritë natyrore të Shkodrës që nga maja më e lartë këtu pra në Kalan Rozafa. Po kështu dua të theksoj se krahas të qenit një nga sitet më të rëndësishme të trashëgimisë kulturore, Kalaja Rozafa si vjet po bëhet edhe një nga destinacionet më të preferuara për sa i përket zhvillimit të aktiviteteve artistike dhe kulturore. Më i fundit dua të përmend këtu festivalin e ZAFest, i cili përmbylli një shikueshmëri rekord këtë vit duke u mbajtur për 2 net në Kalan Rozafa, ku rreth 3,000 vizitor, shikues, vendas dhe të huaj ndoqën këtë aktivitet kulturor. Po kështu, Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore gjatë gjithë vitit zhvillon aktivitete të ndryshme, të cilat kanë karakter edukativ, por edhe kulturor, duke e bërë Kalan Rozafa një destinacion pse jo të pëlqyshëm, por edhe atraktiv edhe për vendasit kryesisht. Rikthehemi edhe një herë tek turistët. Nga vinë, nga janë turistët kryesorë, vendas apo nga vende të ndryshme të Evropës? Turistët janë kryesisht nga Franca, por nuk mbetet pas Polonia, Italia, Spanja, dhe si vjet kemi edhe një prezencë të shtuar të turistëve nga Arabia Saudite dhe Egjipti.
Ky fluks turistësh, siç e pam dhe në hyrje të Kalas Rozafa, ka shkaktuar ndoshta edhe probleme sa i takon parkimit. Madje kishte edhe trafik në disa momente në rrugën hyrëse të Kalas. Si po menaxhohet kjo nga ana juaj? Në fakt, rritja e vizituesmërisë në Kalan Rozafa ka shënuar një boom si vjet ku muaj më i mirë ishte korriku me 11.000 vizitor, më shumë se 11.000 vizitor të cilët vizituan këtë sit, duke nxjerrë në pak shtu edhe problematikën e vendeve të parkimit, ku nevojitet zgjerimi i mëtejshëm i hapësirave në mënyrë që të krijohen kushtet e përshtatshme për vizitorët për të parkuar mjetet e tyre dhe për të vizituar Kalan. Besojmë që me rikualifikimin urban të hyrjes së qytetit, problematika e zgjerimit të hapësirave përreth Kalas, hapësirave për automjetet, do të jetë një problem i cili do të marrë zgjidhje. Dhe në fund, cilat janë monumentet kryesore të cilat një vizitor Shkodër duhet me patjetër të shohë, të njohë për të kuptuar kulturën e Shkodrës, të cilat ju e sugjeroni? Shkodra është një qytet i cili ofron vende të cilat janë mjaft të veçanta për sa i përket turizmit familjar, kulturor, por edhe turizmit të aventurës. Vendet të cilat janë më të frekuentuara janë shëtitorja Koli Dromeno, qendra historike e Shkodrës, qymetet një nga pikat më të rëndësishme dhe më atraktive të qytetit, po kështu më pas vinë Kalaj Rozafa, shtëpit muze, si që është Banesa Pashkovasa dhe shtëpia Usokukës, po kështu nuk mbeten pas dhe Muzeu Marubi, Muzeu i Dëshmisë dhe Kujtesës, pra gjitha këto pika atrakcionit për të caj përket turizmit kulturor mjaft të rëndësishme. Faleminderit. Faleminderit ju. Teodor, kam edhe një pyetje, nëse është e mundur, çmimi i biletës për të hyrë në Kalan e Rozafës mbetet i njëjtë apo ka pasur rritje? Edhe një pyetje më vjen nga studio. Çmimi të hyrëse për në Kalan Rozafa ka mbetur i njëjtë apo ka ndryshuar me vitin e kaluar? Çmimi është i njëjtë siç vitin e kaluar. Sa kushton një bilet për të hyrë në Kalan Rozafa? 400 lekë. Por, nuk duhet të harrojmë këtu edhe të dielat e fundit të muajit, të cilat janë falas për vizitorët, vendas dhe të huaj, dhe kështu edhe datat e caktuara të shënuar të cilat janë ditë ndërkombëtare, që janë një mundësi e mirë për vizitorët për të vizituar këto vende pa pagesë. Okay, faleminderit. Teodor, të falenderoj për raportimin, gjithashtu edhe zonjën Besara Podgorica, drejtore rajonale e trashëgimisë kulturore.